Dita e sot me ka nisur gjithashtu me një personazh që do të na frymëzoj për të gjithë rrisin që solli në industrinë e tij. Në këtë rast bëhet fjalë për Gerard Wertheimer, që është një nga emrat më të fuqishëm sa i përket industrisë së luksit. Është njohur që në fillime, por jo për të gjithë aftësinë dhe zotësinë që arriti ta tregonte me kalimin e kohës. Ju desh pak periudhë dhe mësime dhe në të njëjtën kohë edhe përqendrim në vizionin e tij që ta rrinte ta shfaqte më së miri atë që kishte ëndërruar që në krye të herës. Është një person që arriti të trashëgonte të gjithë suksesin, por në të njëjtën kohë është një person që u diskutua shumë për mënyrën se si arriti të përshtatej me suksesin që i gëzohej në të njëjtën kohë me gjithçka kishte në dorë. Ishte pikërisht ai dhe vëllai i tij që ishin trashëgimtar të një prej industrive më interesante dhe më të diskutuara, duke qenë se ishin nip të bashkëthemeluesit të Chanel, që duket se ishte pikërisht ky momenti që shënjoi momente mjaft të veçanta në karrierën e tyre. Ajo çka vlen për të theksuar është vizionin që kishin për ta rindërtuar dhe për ta shënjuar këtë industri luksi që në momentet e para. Ishte ai që arrinte të shmangte pjesën e publikut, sepse nuk dëshironte që her pas here të tregonte të gjithë mundësitë që kishte për të sjellë një arritje dhe mbase të mburej për gjithçka që arrinte të kishte dhe të sillte në industrinë e tij, por vazhdonte të qëndronte besnik ndaj asaj çka dëshironte të kishte. Duhet thënë se pati një vizion ndryshe nga të tjerët dhe momentin që u bë trashëgimtar dhe mori në duar Chanelin, ai pati një qasje krejt tjetër dhe një qasje inovatore, por ajo çka habit është se arriti të mbante pjesën autentike të gjithë industrisë dhe firmës që gëzonte në atë moment. Në ndrejtimin e tij dhe të vëllait, Chanel zgjeroi fuqinë që kishte në kozmetik dhe kudo tjetër që mund të ndikonte në një mënyrë ndryshe. Megjithatë, nga një anë tjetër pak më e njohur e personazhit tonë të ditës së sotme, mund të flasim për pasionet e shumta që kanë shoqëruar që në krye të herës, dhe në këtë rast mund të flasim për pasionin dhe për garat e tij me kuaj që kanë qenë më të diskutuar dhe her pas here psikolog të shumë të rinë të lidhin suksesin e tij me pasionin që kishte dhe shoqëronte përgjatë gjithë kohës. Her pas here mund të themi që edhe mund të jetë parajgjuar për shkak se nuk dëshironte të kishte dalje televizive, nuk donte që jetën e tij ta shpërndante dhe të ishte qoftë në rrjetet sociale apo edhe në televizione të ndryshme, por me kalimin e kohës të gjithë u mësuan se nga ai do arrinin të kishin vetëm vepra shumë të mira dhe arritje të suksesit të tij dhe shumë pak detaje nga jeta. Ishte ai që u bë një rast frymëzimi dhe shembull për të gjithë personat, jo vetëm në industrinë e luksit në cilën ai përfaqësohej sonte, por të gjithë të tjerët që arrinin ta gjenin veten në një moment vështirësie dhe ju duhej një personazh për të bazuar në atë çka ka bërë dhe mbase të supozohej edhe të ndiqeshin gjurmët e tij. Ne kemi përfunduar me personazhin dhe të gjithë frymëzimin që mund na jap dënë sotme, sepse do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer më pas edhe për të folur për një rast frymëzimi në fakt, por që në të njëjtën kohë ndikon edhe sjellë raste të tjera që pasojnë.